Projekti shndrimit të portit të Durrësit nuk I ka frenuar tenderat në këtë institucion që nga pastrimi për 3 vite deri te rimodelimi I zyrave. Aktualisht, Autoriteti Portual ka hapur procedurën e tenderit për blerjen e një vinçi MHC 80 ton me vlerë 3.8 miliard lekë të vjetër. Afati I fundit për dorëzimin e ofertës nga kompanitë interesuara, vendase apo të huaja, është data 4 maj. Vinçi do t'i dorëzohet I montuar dhe I testuar kantierit të APD-s brenda 5 muajve nga nënshkrimi I kontratës mes kompanisë fituese dhe institucionit. Ndërkohë, brenda hapësirës ekzistuese të portit, po zbatohet edhe projekti për parkimet e automjeteve, ndërsa në afërsi të kësaj sipërfaqeje, pritet të nisin punimet për ndërtimin e pallateve shumëkatëshe.